protesta. Gjithçka, gjithçka janë, se tani njeriu nuk ka fuqit pa kufizuar. Avoketrit janë ata të cilët do të më këshillojnë mua. Por edhe një herë, edhe për ta mbyllur se do dal pa. Gjithçka, çdo qëndrimi im është përcaktuar nga mungesa e legitimitetit. Ke një shtar, çfarë thoshte? Jo, thoshte kemi pas gjithë ato dosje. Po s'kishte as një dosje aty. Dosja e detyruar të jepet avokatit. Avokati kishte 7 faqe. 7 faqe ishin vendimet e gjykatës, që këto e ato marrëzira. Faleminderit. Ju falem tani. Të bëjmë nga një rrymë së bashku për vitin e ri, se pastaj do kemë obligime të tjera.